Sonte, secili prej karton mbajtësve të rilindjes në kuvendin e Shqipërisë ka orët e fundit të reflektoj që nesër çdo kush që ngren kartonin për të kaluar një ligj tillë antikushtetues dhe për të shembur përmes terrorit shtetëror godinën e teatrit, do të trajtohet politikisht nga opozita si terrorist shtetëror.